E qartë. Zoja Spahi, unë në fakt me qënë se kjo është vetëm një pjesë e diskutimeve të ditës sot, me unë do të kisha shumë dëshirë një pyetje për sa i përket Komisionit Hetimor Parlamentar të Shëndetësisë ku ju gjithashtu bëni pjesë. Pse ka ngecur ky komision? Thënë në gjuhë popullore, i kujt është faji, ku çalon puna? Edhe unë të doja që t'isha shumë e thjeshtë për ato njerëzit që na dëgjojnë, sepse kur i shikon debatet që zhvillohen dhe kur dëgjon aq më tepër dhe opozitën që del me variantin që majoranca po braktis komisionin, kjo nuk është e hijshme dhe në fakt nuk është e drejtë që të ketë akuza të pabaza. Ne të dy ekspertët e të dy palve dhe të majorancës dhe të opozitës po punojnë në dijenin time me njëri tjetrin, por ka një diferencë shumë të madhe, që opozita, me sa kuptoj unë, nuk ka nevojë fare për ekspertë. Dhe që ditën e parë që ne jemi mbledhur për të bërë mbledhjen pasi u konstituave grupi, pa. Pra jo e para, po ka qenë mbledhja e dytë, ku ne do të miratonim edhe vazhdimsin dhe kur do të mbledheshim për sëri ekspertët tanë për planin e hetimit, ata e dorëzuan planin e hetimit, sepse si që jeni dhe ju në djeni, opozita, një pjesë e mirë e antarve dhe të komisionit, kanë qenë drejt dyerve të prokurorisë dhe vazhdojnë të shkojnë duke dërguar argumentat e tyre në lidhje me të dy koncesionet. Pra, që këtu ka një paragjykim të komisionit në lidhje me çfarë rezultatesh do të nxjerrë ky komision. Megjithatë, ne jo vetëm që jemi të gatshëm, sepse përderisa komisioni është krijuar dhe ne kemi pranuar që të jemi pjesë e këtij komisioni dhe do të kryhet siç kanë qënë dhe siç është bazuar në ligjin për komisionet hetimore, ne po presim që nga ekspertët tanë të përfundoj plani hetimor, me të përfunduar plani hetimor, ne do të kemi mbledhjen e radhës, që besoj do ketë dakordësi pa tjetër dhe nga opozita, se nuk ka asnjë kuptim që opozita mbledhet, duke ditur që nuk mund të funksionoj vetëm me opozitën, pra duhet dhe pala tjetër, se nëse do të ishte një komision jo bipartizan, pra që do të zhvillohej vetëm nga opozita, atëherë për çfarë jemi ne? Ky komision ka një qëllim të caktuar. Ky komision do dalë me rekomandime të caktuara. Prandaj unë do t'i ftoj edhe një herë gjithë kolegët e opozitës, që t'i lëmë ekspertët tanë që i kemi votuar bashkë të dy palët, të bëjnë punën, të përfundojnë planin hetimor dhe ne të kemi mundësi të ftojmë të gjitha ato që kemi vendosur të marrim të gjithë materialet nga institucionet, si që ka kërkuar opozita dhe ashtu si që do t'i kërkojmë dhe ne, të dëgjojmë dhe atë të gjithë tëftuarit që do t'japin dhe ato variantin e tyre në lidhje me kërkesat që do t'i bëhen dhe të kemi rekomandimet tona.